Ajo ishte dhe është vepra më e mirë realizuar në Shqipërinë komuniste, ndër të tjera edhe për të bërë përshtypje me madhështinë e saj ideologjike, për atë që u ndërtua dhe ju kushtua. Kjo hapësirë si fillim u konceptua si kryevepër kombëtare për Enver Hoxhën. Ajo u përurua më 14 tetor të vitit 1988, si muzeu i udhëheqësit komunist, si piramida e piramidave. Me ndryshimet politike në vend, piramida u kthye në qendër multifunksionale dhe kulturore, e njohur ndryshe edhe si qendra ndërkombëtare e kulturës Pjetër Arbnori. Piramida e sotme u projektua për arkitektëve Klement Kolaneci, Pranvera Hoxha, Piro Vaso dhe Vladimir Bregu. Thuhet se ky muze kushtoi rreth 3 milionë gjysmë dollar, nga ku për ndërtimin e saj punuan gati 300 punëtorë. Zoti Piro Vaso, më vjen mirë që po bëjmë të intervistë bashkë, tu poshtë veprës ju keni krijuar me kolegët tuaj të strukturimit apo të projektimit të piramides. Mund ta them kështu? Si ju duket sot kjo vepër që është në këtë gjendje? Mua sot mu dukur ka mirë, sepse isha mësuar për shumë vjet, tash isha si gërmadh. Dhe ishte një gërmadh që të ftonte të mendonte që nga qasin në qas do bjeri. Dhe pikrish për këtë arsye unë kur mora vesh që do t'i bëj një rinovim apo një rijetësim, si të thuash, për ta kthyer në një funksion tjetër, më bëj qefi. Sepse për mua arkitektura nuk duhet të jetë me objekte të vdekura që kanë mbaruar funksion. Ka edhe të tilla, siç ka si janë thesaret e arkitekturës botërore, që nga piramidat, koloseum e tjerë, që janë ato që janë. Por kjo është një objekt relativisht i ri, projektuar para 35 vjetë. Sa kohë ju desh që të punonit me grupin e punës, me Vladimir Bregu, me Pranvera Hoxhën, ju, edhe zoti Kolaneci? Sa kohë ju desh të gjithë grupit të mereshe me të punë? Të shti kjo, praktik bisa i është në qiki i specifik, do të thoshtë. Nuk është për shumë si që ishte në atë kohë që merë një detyrë për projektimi, fillonje, studimin, skicimin. Këtu vdiqen Enver Hoxha, bas shumë pak kohë, nuk e di, një muaj, dy muaj maksimumi, u vendos nga partia e asaj kohë që të bëj një muze për Enver Hoxha. Grupi u caktua, do më thënë detyra u caktua Institutit të Projektimeve nr. 1, ose të arkitekturës dhe urbanistikës që ishte në atë kohë, sepse ishte institucioni më i madhë, më i rëndësishëm në vënd për projektet arkitekturore. Drejtori ishte Klement Kolaneci në atë kohë, dhe i caktoj dhe grupën duke në njësër nga disa të dhana. Për shembull, të gjithë pjesë marsit kishin marrë për parë, Klementi vetë dhe Vladimir Bregu kishin punuar për palatën e kongresit, që për parë këti. Unë dhe Pranvera kishin punuar për muzeon e Skënderbeut në Kroj. Do më thënë, projekte relativisht që mund të quen pak a shumë të sukseshme për atë kohë. Kështu që kjo ishte kriteri që unë doqë. Dhe, mirë po, caktimi për të projektuar këto ishte një rufeni.
sigurisht unë ndje, ishte një, si thuash, në më thonë, ishte një vlerësim në fakt që të caktohesh e të projektohesh një objekt kaq të rëndësishëm në këtë vend kaq të rëndësishëm të Tiranës. Por njëkohësisht ishte edhe një përgjegjësi shumë e madhe. A kishte vende të tjera që u propozuan për ndërtimin e muzeut Enver Hoxhës apo vetëm ti? Pa në krye një studim shumë i shpejtë, domethënë, nëpër Tiranë dhe u pa arsyeshme që ky objekt vendosej diku në këtë zonën e qendrës të bulevardit. Dhe ky ishte vendi, si thua, më pak i prekur ose më shumë i virgjë për të bërë një ndërtim. Ktu përpara ishin një dy vila këtu mbrapa. Edhe ishte një lulishte, relativisht lulishte siç ishte në kohë, ishin këta vëllezërit frashë, që pastaj u spostuan këtu përballë. Kështu që ky vend u zgjodh. Mirë, po ky vend ishte tepër kërkues, do të thosha, sepse këtu kishin bënë me shumë gjëra. Nuk e di se ju jeni të rinj, në atë kohë ky bulevard i famshëm ishte jo për qarkullim makinash, po ishte për xhiro, për biletin. Që atë kohë në lirë që kishin, e shfrytëzonin duke bërë ecë jake në bulevard. A kanë kushtuar shumë materialet e piramidës, zoti Vasa? Materialet e piramidës... Jo, me sa më kujtohet, po kjo është thjesht, dhe më thënë, unë nuk është se e kam se sa ishte kështu, por thuaj në këto, edhe në zyrtarisht në një farë mënyre, që për materialet e importit që do donte kjo godin, ishte të kërë një fond për rreth 5 milion dolarësh. 5 milion dolarësh në atë kohë, do më thëmë flasim në vitin 85. Qyja ekonomistët mund bëjnë konvertime dhe të nëzirin sa është vlera sot. Kuriosisht të u punua me materialet të bronzshme, gjithë të betonet, të gjitha u bënë. Pra i shko sa u deshtë të ndërtoj, për gati 3 vjetë, më thëtë, apo jo? Po të them, mund të këtë qenë qershor koriki 85. Pse më kujtohet kjo, sepse në atë kohë ishin dhe ca evente, sepse ne vërtet ishim një vënd izoluar. Po, në arkitektët kishim një farë avantajë, si që thash, unë dhe Klementi kemi qenë në grupën e parë të arkitektëve që të zori shkolla shqiptare. Edhe një vietnamezë? Vietnamezi ishte studenti i hur. Ta edhe një vietnamez? Ishte në kuadrin e ndihmës jep të Shqipëria. Vietnamit. Por ne ishim 17 shqiptar të pare, do më thënë, që dollëm me titullin arkitekt. Se dhe atërë, dinin inxinjera ndërtimi. Edhe ne, dy vite e pari kemi bërë me gjithë shokët e tjerë inxinjerë. Do më thënë, dy vite e pari kanë qenë inxinjeri ndërtimi dhe kur baruam vitin e dytë, bëm një konkurs për arkitekturë. Patëm fatë që fituam dhe vazhdo më te. Po i kësha fjallën do më thënë që ne si do qafë në njofën disa privilegje në këtë kuptimin e për shumë në lejonin të shkonim revistat e arkitekturës në bibliotekë në universitetit. Do më thënë, shfretonim diçka, hapnim sytë, do më thënë, shikonim. Përveç të tjera është dini që pamarsisht nga këto, ne nuk është se raj në furnizonte me emisione, ka qenë një dritare shumë e rëndësishme për mendimin tim. Mendoj për shembull që ky ishte një avantazh që kishim ne. Se unë më kujtohet pasaj kur kam biseduar me lindorë të tjerë, ata kishin vetëm kanalet e tyre televizive, nuk shifshin për shembull një raj apo jo. Kështu që në fakt ishte një farë dritare që ne, sidomos në profesionin tonë, sidomos në aspektin estetik, në ushqente me të dhëna, të reja, qarë ndofte, qarë bëjë në botë. Fola për këtë, sepse janë të gjithë evente, jashtë ati izolimit që kishim në si gjithë të tjerët, që të ndikonin, të bënin që të mendoj, ose të fillojt mendoj që shiko, mund të bëjmë dhe ne diçka si ato që është rreth e qark në ajri, kështu që përndaj të thashtë, ne si arkitekt patëm ndofta një farë avantajin në këtë mënyrë, sepse ishim më lirëshëm se sa të tjerë. Në vitin 1991, kjo kryevepër e arkitekturës shqiptare u bë qendër për konferenca, ndërsa në 1999, piramida u kthye në strehimoren humanitare, kur NATO vendosi se lindja të luftës në Kosovë.
Më pas, British Council hapi një bibliotekë simpatike për publikun në mjediset e pasme. Gjithashtu në vitin 2001, Top Channel çeli po në pjesën e pasme të piramidës studiot e reja. 2006, nuk mund të mos mundon të hapja e diskotekës apo bari Lounge Shmumja, e cila sot është pjesë e kujtesës sonë shoqërore si një nga vendet më të preferuara, jo vetëm të rinisë shqiptare të atyre viteve. Mars 2008, kur Ylli Pango ishte Ministër i Kulturës, u mendua që për 16 muaj punë, piramida të kthehej në qendër arti si investimi më i madh i kulturës, gjë që kapte shifrën e 6 milion eurove, e që do të jepte ndër të tjera Tiranës teatrin e madh kombëtar me 500 vende. Tashmë nuk do shumë mund për të kuptuar që është piramida, edhe është ajo që vjen tashmë shumë e transformuar, mbas edhe nuk i ngjason një piramide, por është piramida që ne njohim, është objekti. Tashmë mbas se nuk do të ngjason një piramide, e parë në këtë vështrimin që ne jemi sipër, por tashmë e parë në këtë vështrimin më natural, është që është ai syrit njeriu, sigurisht që i ngjason një piramide, por që tashmë është shumë e fraksionuar, edhe shumë e fragmentizuar si fasadë edhe si koncept. Le të themi që nuk do të jetë më objekt kult, do të jetë një objekt që duke qenë se do të ofrojë shumë lëshmëri nga më të ndryshme shërbimesh, ku kryesisht baza është trajnimi, apo baza është dhënja mësim e atyre që sot mbase kanë drejtimin më të mirë edhe është ardhmja e të gjithë kulturës, le të themi, informatike. Jo vetëm kaq, po do të mendoj që do të ketë një përqasje jo vetëm në këtë grup moshën që ne kemi dëgjuar shumë që tashmë është e prirur drejt informatikës apo drejt 3D-s apo drejt programimit në përgjithësi, por tashmë dhe të gjithë brezi që është prindrit e tyre, shoqëruesit, grup mosha të ndryshme që mund të jenë pjesë e shoqërisë, pse jo të konsumojmë një paradite jo pak të këndshme brenda territorit të piramidës apo jashtë saj. Në dhjetor të vitit 2010, Parlamenti miratoi me 71 vota, kundrejt 64, projektin i cili parashikon të prishjen e piramidës, dhe në vend të saj të ngrihej ndërtesa e re e parlamentit. Në rast se është fjala për ndërtuar një parlament, jemi dakord. Tani, zotëri, piramida do prishet. Në këtë konkurs morën pjesë 25 zyra arkitekture. Për shembjen e ndërtesës pati polemika shoqërore dhe politike. Ndërkohë, rreth 6000 qytetarë firmosën për shoqërinë civile një peticion që ishte kundër shembjes së piramidës. Çfarë është ky botim i piramidës për vetë ndërtesën dhe për kohën kur ajo kishte hallet e saj? Elian, më ke kujtuar një botim të 10 viteve më parë, kanë kaluar jemi 11 vjet më plesh, le themi. Dhe ky në fakt është një libër që ka pasur një rëndësi të jashtëzakonshme, është botuar në vitin 2010, edhe është një nismë Ardian Klosit të dashur i cili nuk jeton më, por që e kujtojmë sepse ka ngelur i pa vdekshëm përmes librave dhe veprave të tij, Dartan Lames në fakt, dhe është një grumbullim artikujsh të ndryshëm, sepse siç dihet në atë kohë në 2010-ën pati një lëvizje, për mua një nga lëvizjet më të bukura që kemi pasur intelektuale, aktivistësh, një grup i madh njerëzish, të cilët refuzuan të pranojnë shëmbjen finale të piramidës së Tiranës për ta shndruar atë në një kuvend, në një, le themi, në një parlament. Dhe pjesa më e bukur, le themi, ishte që gjithë njerëzit, të paktën që ne i quanim njerëz të ditur apo elita e këtij vendi, u mblodhën së bashku për t'i thënë jo këtij vendimi, i cili ishte natyrisht kishte shumë arsye për të cilat po themi ata që ishin për prishjen i ka renditur dhe në fakt një pjesë e madhe e këtyre mendimeve kundër ose le themi pro prishjes janë gjithashtu të përfshira në këtë libër. Dhe natyrisht shpeshherë është edhe përplasja me mendimin kundër me mendimin pro që e cila është e pasqyruar në libër. Jam shumë e kënaqur në fakt që kjo gjë nuk ndodhi. Është duke si një mrekulli, për shkak se atëherë dukeshin që të gjitha gjërat ishin të mundura, me një vendim qeverie e mbyllje edhe mbaronte gjithçka. Më ka pëlqyer gjithmonë argumenti i Ardian Klosit në raport me këtë çështje, i cili thotë që nuk dua më politikan, nuk dua më politikan në qendër. Në qendër lipset të kemi një qendër të kulturës, edhe sepse kemi nevojë për kulturë. Sa aktual tingëllon kjo gjë sot? Shumë.
jashtë mase. Dhe jam vërtet shumë e lumtur për se si erdhën gjërat dhe çfarë ndodhi realisht me çfarë ndodh realisht me piramidën e Tiranës, e cila do nesër shumë shpejt do të jetë një qendër kulturore ku do të ketë kulturore teknologjike, ku do të mblidhen të rinj, do kemi mundësi të shprehin të gjithë pasionet, të gjitha le të themi dëshirat e tyre, edhe aftësitë e tyre. Mars 2011, qeveria organizon konkursin për ndërtimin e parlamentit shqiptar, po në vëndin ku sot gjëndet ende piramida. Projekti i cili kushton të 110 milion euro, u fitua nga një studio e njohur vjeneze e quajtur Kuap Himmelbau. Ndërtimi duhet të mbaronte në 28 nëntor të vitit 2012 me rastin e 100 vjetorit të shpallis së pavarësisë së Shqipëris, por punimet nuk nisën kur. Shiko, njerëz jam suat të vënofka. Edhe po dëgjosh sot, ka shumë personazhe dhe personazhe të botës krimi që nuk i flasim me emrat e tyre të vërtet, po i flasim me Novka. Dhe Novka është shumë e çuditshme se si qëllojnë, do vën pikëzojnë, do vën gjithë energjinë e tij të vërtet. Kjo duket sikur emri i vërtet i personazhit që e kanë gjithë Jati dhe Jema, nuk është emri i vërtet, po emri i vërtet është Novka që i vë shoqëria, sipas punëve që ai bën në jetën e vet. Sot i thon piramid. Ne dikur i kemi thënë Muzeu i Enver Hoxhës. Sot i thon piramid. Dhe un po e quaj në thonjza një nofk, e kupton, sepse ajo vërtet kur e shef nga pamja e parë, ajo duket si një piramid. Sigurisht njerëzit mendojnë që duke qenë udhëheqësi i madh i lavdishëm etj. Dhe mas degësi do të ndërtojë një piramid, ose si ishin ndërtuar piramidat e Egjiptit, ose të Meksikës, ose në Kinë etj. Por mos haro se ka dhe lider tjerë, bje fjala, po të shofësh varin e Leninit, do më mozoleun e Lenin në sheshin e kuq, është në formën e piramidës, po është piramid me shkallë, është i ziguratët e Mesopotamis. E kupton? Ose po të shofësh bje fjala në pjesën e brëndshme të invalidve, ku është varin Napoleonit, ku është janë ato rrathët që ai kur hipën në katin e dytë, ai për ta parë duhet përkulet pak dhe me atë rast i bën çik përkulje edhe personalitetit të Napoleonit. Kështu ishte edhe brenda piramidave. Jashtë është si piramid, po jo e plot, e kupton, dhe brenda ajo është në formë rrethore, ashtu siç ndërtohen shumë ndërtesa sot moderne. Atëherë ishte një ndërtesë ku ndërtuaj ishte një ndërtesë shumë kapricioze, shumë e çuditshme, sepse ne ishim mësuar të shikonim ndërtesa domthonjë thjesht për të banuar, për të njerëz dhe për të banuar. Nuk ishin si banesat e traditës popullore që berati kishte ndryshe dhe shkodra kishte ndryshe dhe korça kishte ndryshe. Kjo ishte një çik shumë e çuditshme, domthonjë si ishte një amalgam, le të themi, se nga pamja e përparme e duke piramid, nga pamja e pasme ajo nuk ishte më piramid. Por ajo që më bënte mua përshtypje, pavarësisht që neve nuk flisnim, e kupton se nuk ishte normale që të flisje të shprehje mendimet e tua, mua më bënte shumë përshtypje prerja e piramidës. Që ajo ishte një piramid trung, ajo nuk ishte piramid me majë. Dhe shumë e çuditshme që po të shofësh edhe piramidën e Egjiptit, ajo që e bën majën e piramidës, që është një piramidë e voskë që quhet Bembem, dhe që ajo është shumë e çuditshme, atë ke dollari, po tash është dollari, është e prerë dhe është ai trekëngji sipër. Këta i vun yllin sipër. Është shumë interesante. Yllin të gjithë njerëzit janë mësuar të gjithë njerëzit, tash po them, por njerëzit janë mësuar që ta perceptojnë sikur është një simbol i komunizmit dhe i socializmit etj. Në fakt është e vërtet. Ylli si shenjë, vetëm percepsi, mund të jetë një percepsi i Pitagorës, ose është një figurë simbolike e cila vjen përpara Pitagorës, dhe një figurë me energji jashtëzakonisht të madhe, gjë që e përdorin sot edhe shoqëritë okulte, kështu që në këtë lloj kuptimi i jep njerëzve në mënyrë konsciente apo në mënyrë inkonsciente ajo që ishte e vërtetë, a kupton për të? Se në fundit a ishte, le themi, maja e pushtetit, maja e partisë, ishte fuqia e madhe, le themi, që ti nuk mund ta kundërshtoje dot. Dhe shkonte tamam për pozicionin e tij. Por dhe arkitektët që e ndërtuan piramidën nuk ishin njerëz do si do. Ishin arkitektë domon që kishin një lloj kulture. Ishin nëse për shembull Klemi ose Pirro Pranvera, edhe shumë të tjerë për shembull që këta më kujtohen, ka qenë personazhe
të cilët do kishin një aftësi, kishin parë shumë nëpër botë. Ndërkohë neve s'kishim parë, nuk kishim dalë për të parë se çfarë gjë ndodhi. Revista nuk ishte shumë, çeku shihnin një çik me kanoçe televizion etj etj. Ndërsa ata ishin njerëz të cilët i kishin prekur gjërat, i kishin parë. Dhe ishte si me thënë një lloj llaçi për ta përcjell neve atë gjë që ata kishin parë, por në mënyrën e tyre, pastaj e transformonin në mënyrën e tyre. Por gjithsesi, i ngeli emrin piramidë dhe besoj se do të ishte kulet. Siç ngelet 21 dhjetori, ti vërja sa dush, emri janë dushë Kemal Atatürk, 21 dhjetori quhet për datinë e Stalinit. Thuaj sa dush ti Zoguzi, ajo mund të ketë sot një emër tjetër. Domo njerëzit janë më kollajt shkojnë ka ajo që perceptojnë ata. Ne filluam në këtë në ta thash qershor korik me ato skicat e para. Nga fundi i vitit ne paraqitëm në byron politike maketin. Projekti ishte i pa përfunduar. Ishte vetëm maketi, domethënë që është tregonte idenë që kishim pas ne. Ai maketi ishte përfunditari mbas disa maketeve që ne filluam punën me plasterin, sepse u ndodhëm para një filluam ato skicat e para bazuar në çast siç të thash ndoshta në bisedën para që unë isëm nga një yllë që vizatonin fëmijët, pasaj e pam që aji nuk të qonte në një. Kështu që gradualisht unë ngrit ke, por fillimisht kaluam nga skicat kështu e pam që nuk po arinim do të gjë, filluam me plastelin të modelonim. Dhe kur shof ato modelet e shof se cili është shumë ndryshëm nga kjo që është bërësot, po se cili ka një gjë, kush janë gjërat, dhe tashi po nisem nga ato nga se u nisem ne. Ky projekt, dhe më thënë kjo byroja politike, e miratoj mund të këtë qëmë nga fundi i 85-ës. Dhe në muajt e partë të 86-ës, u dha urdhër të fillon të ndërtimi. Po si do fillon të ndërtimi, ne kishim bërë vetëm... Plasterinën. Jo plasterinën. Maketin përfundimtar. Por nuk kishim bërë akoma skica, sepse duhet të bënim skica që të punonin dhe kolegët e tjerë, konstruktorët, instalatorët, që gjitha që fillosh temelet, ata duhet të kemë bërë punën e tyre. Ne ishim akoma kështu që u dha dhe u zbatua një metodë që është e njohur në botë, ka shumë firma në botë, fuqishme që quajnë design build, do më thënë e projektojnë dhe e ndërtojnë. Dhe ne pak a shumë, pa dashje, ndoqëm atë mënyrë. Edhe projektonim, edhe këtu ndërtojmë. Dhe ne nga instituti, që është diku, që ka qenë të shkolla Vasil Shantha, u sfosuan të kjo vila, është një vilë këtu ke ngjit me ambasadë italiane. Ne aty u sfosuam që ta kishim afër kantieri. Dhe puna jonë, kjo ishte. Shko bëj vizë atje, ajde këtu. Si ishte dita inaugurimit? Ku ka ndodhur inaugurimi? Inaugurimi ndodhi me 80 vjetorin e lindjes dhe Enver Hoxhës. Dhe më thonë në 88-ën. Në 88-ën, në tetor të 88-ës. Ajo ishte, si që përshin atëherë, një mitingje matë. A ka që një vepër e mrekullueshme për kohën duke marë parasysh që në të kanë punuar dhe artistë të tjerë shqiptarë? A ka qenë kjo vepra më e mirë e asaj kohë? A ti e ke fjallën për këtë skulpturën? Për të gjithë piramidën. A, të gjithë piramidën. Ta shi kjo, mua nuk më takon të them, të më thënë, sepse unë të thash ato tendencët që këshim ne, synimi që këshim ne. Por nga rezultati pasaj, edhe nga kjo që shofë, edhe nga kjo që në fundë-fundët erdhë një firmë shumë e fuqishme, evropiane, që e mori për sipër të bëjë rekonstruksionin, tregon që kjo është një ndërtim me vlerë arkitekturore. Unë kam jetuar dhe kam punuar, po e them jetuar sepse kam punuar një pjesë tjetër time brenda piramidës, flas për anën tjetër të saj, anën e pasme, dhe mbaj mend që ishte shumë vap brenda gjatë ditës. A e keni menduar ose e kanë menduar projektuesit e rinj këtë pjesën e ajrit jo të kondicionuar, ajrit natyror që hyn brenda në ndërtesë?
Në fakt, ajo që në rast në sy edhe ne të dy kur sa po hym, ishte pikërisht ajo ato rrymat e ajrit që ne ndjem tani me gjithë temperaturat që kanë filluar. Ajo që ka qenë koncept kryesor gjatë formulimit të gjithë fasadës, po edhe konceptit arkitektonik që projektuesi ka dashur të bëjë me këtë rjetësim, le të themi, është pikërisht kjo, që do të thotë një ventilim natyror i të gjithë strukturës, duke e bërë gati-gati është e pamundur që të kondicionosh të gjithë ajrin e një strukture ka gjigande. Është pak a shumë gati e pamundur që të mund të kryosh një homogenizim të gjithë ajrit që në fakt vjen i shtresëzuar në lartësi kaq të madhe sa që është piramida. Si e tillë është menduar që vetëm pikat e shërbimit që janë përgjatë nën tokës dhe përgjatë gjithë të nukleve që preferim shpesh t'i themi kuba apo kutia, ato kanë ajër të kondicionuar, le të themi të sistemuar dhe të kontrolluar, dhe gjithë pjesa tjetër është pjesë e një ajrimi natyror tërësisht. Prej vitit 2013 risillet në qendër të vëmendjes rikonstruksioni me themeli piramidës. Sot, projektin për rikonceptimin arkitektonik të saj e ka bërë arkitekti holandez Vini Mas. Kjo godinë do të përdoret si qendër shumë funksionale për organizimin e ngjarjeve sociale e rinore, promovimin e artit, të kulturës dhe të teknologjisë. Si ndiheni sot ju që një grup tjetër arkitektësh kanë ardhur për të bërë një projekt tjetër brenda kësaj vepre? Do ishte më mirë për ju që të mos ekzistonte kjo piramid, apo të ekzistonte si çka qenë e gjitha e plot me shijen e saj të kohës, apo fundja të paktën është kështu siç është, tregon edhe kohën që ka pësuar dhe mbetet dhe puna juaj? Do mundohem të ta spjegoj, megjithëse është pak e komplikuar kështu, por besoj se do ta kuptosh. Në qofë se flasë, unë flasë për atë piramid që u bë në atë kohë dhe që kishte vlera arkitekturore. Ishte një vepër që nuk kishte të ngjashme në saj. Nuk kishte asgjë që ishte bërë për para që ti afrohej këti koncepti. Dhe të thash që në fillim që ne tentuam të nisem nga konceptet që kishte arkitektura moderne asaj kohë. Pasaj sa arritëm, diku arritëm, diku ndofta për vetë eksperiencën, ne ishim të ri në atë kohë. Në më thonë, bëhet fjalë 35 vjetë për para. Kështu që pati rezultat dhe ishte një vepër me vlera, do të thosh. Por, në kohën e sotme, ta mendosh për shumë që ajo të ruaj, fakti nuk u ruaj. Sepse në vitet e para, mbas ndryshimit të sistemit, kjo filloi të shfrytëzohet për evente të ndryshme kulturore e tjera dhe nuk është se nuk i përballoi. I përballoi edhe ekspozita. Këtu ekspozita janë bërë në gjendje gërmave, merrem më mend. Që tregon, a krijuat ju një vepër që të ishte e përshtatshme edhe për veprime të tjera? Tashi se këtë doja të shpjegoja. Doja të thosha në këtë kuptim që funksioni kësaj ndryshoi me ndryshimin e sistemit. Nuk qëndroi më. E kishit parashikuar ju këtë? Jo, siç. Ku kush e kishte parashikuar? Muzeale donet. Jo, ne bëm një ndërtesë të tillë që duke pasur parasysh kushtet kur u bë dhe që ato eksponatet që do bëheshin, gjërat që do ekspozoheshin këtu akoma nuk ishin përcaktuar. Unë të thash, ne projektonim dhe këtu ndërtimi vazhdonte. Njëkohësisht edhe ata që po bënin program që këtu do jetë, ku dion, kjo pjesë e periudhës e baroshës e tjerë, vazhdonin të punonin. Kështu që ne ishim në një situatë të tillë që duhet bënim diçka shumë fleksibël ose racionale. Që në arkitekturë quhet tamam arkitekturë racionale. Dhe prandaj edhe siç e shikoni këtu zgjodh për shkak një hapësirë, një plan i hapur që ti mund të fillosh dhe të ekspozosh ose të vendosesh ato që do, sepse i ke të gjitha mundësit. Në këtë kuptim, edhe kjo MVRVD-ja, firma holandeze që përpunon, unë mendoj se e ka pasur të relativisht më të kollajshme që të punoj në këtë, pavarësisht se situatat nuk është që ky do gjente këtu dhoma. Po ne ato dhomat klasike i shmangëm me dëshirën tonë,
që këtu ishte një sipërfaqe fleksibël që edhe të pranonte rinovime dhe ndryshime. Sigurisht ne nuk kishim parasysh që do ndryshonte muzeu edhe do bëj një qendër tjetër. Ishte një muzej që me gjërat që kishte Enver Hoxha ishin pak në krahasim me gjithë dhe për të marrë. Pikërisht për këtë dhe ne menduam që ky muzej do zhvillohet, do transformohet. Në fakt ky muzej për mendimin tim vërtet u quajte Enver Hoxha, por më shumë përfaqësonte ato etapat e ndërtimit të socializmit në Shqipëri sesa vetë ato që kishte stilolapsin apo... A ju than ju që këtu brënda mund vendoseshe trupi balsamosur i Enver Hoxhës, ose fare, asgjë? Jo, pse u përgjigjam njëherë për këtë, sepse më ka qëlluar të intervistohem dhe një dy herë të tjera, mbasi kjo u shpall që do rinovohet dhe u ngjall interesi. Trupi nuk ishte shanse... Dhe ka qenë një pyetje, ka qenë një pyetje shumë kryesore, domethënë që tentohej nga intervistuesit. Është e dukshme, besoj. Por kjo unë nuk e di. Diqofse është diskutuar në familjarisht apo në shtet, por ne si grup projektimi nuk e kemi diskutuar asnjëherë. Nuk e keni pasur këtë gjë. Jo, nuk është bërë fjalë asnjëherë që këtu të këtu ai Enveri që vendos ishte ajo skulptura këtu në mes. Gjithë që po e shoh të po shoh këto trarët e prerë këtu dhe uroj që firma që punon ta ketë ti ket bër verifikimin e strukturës sepse edhe nga ana konstruktive kjo ishte një inovacion në kuptimin këtu për herë të parë u bë një zgjidhje domethënë që u llogarit në mënyrë tridimensionale. Domethënë e gjithë kjo nuk është një ram e veçantë, por është një strukturë e tillë. Që është gjitha në beton, ëh? Po. Nuk mund të jetë ndryshe. Mund të jetë dhe metal. Po këtu jetë beton sepse metali në atë kohë ishte shumë i shtrenjtë për po beton. Çfarë janë këto kubat që vendosen mbi piramidë? Në fakt, gjithë struktura e piramidës, po jo vetëm, edhe ambienti jashtë saj, kanë në total rreth 32 kuba. Edhe pse nuk duken, jo fiks në pjesën hyrëse, por le të themi, e vendosur pak më në skaje, si me thonë për t'i hapur edhe nga ana e kryeministrisë, si me thonë për t'i hapur rrugën e hyrjes qendrore dhe për të bërë të aksesueshme, edhe pse kryesisht projektuesi nuk preferon të ketë vetëm një qasje ndaj ndërtesës, preferon të ketë disa flukse ardhje dhe disa qasje, po sigurisht që ajo që është më e prezantueshme është ajo pranë dëshmorëve të kombit apo aksesi kryesor. Kjo është arsye pse ka ndodhur një lloj shmangje këtyre kubave, si për të thënë që kjo është qasja kryesore, dhe gjithë pjesa tjetër sistemohet në territor si nyje shërbimi, e cila më vonë do të jepet gjatë menaxhimit të strukturës së përbashkët tashmë, jo vetëm nga Bashkia Tiranë, por edhe nga Fondi Amerikan për Zhvillim, ADF, e cila është bashkëfinancuese. Dhe jo vetëm kaq, po struktura të tilla, e thonë në formë kubash, qëndrojnë dhe brenda piramidës në 16 copë të tjera, kryesisht në qendër të saj, dhe ne nëse spostohemi në planin qendror do kemi mundësi ta shohim. Në strukturën e vjetër, gjithë qendra që ne jemi aktualisht, apo si mund t'i themi kati zero, ka tjetër qasje, pasi dikur ka qenë vetëm një kat në tokë, ofronte x shërbime, nuk ka pas prioritet për të gjithë ndodhin që kishte piramida dhe ngjarjet që ndodhin në të, por tani merr tjetër prioritet, sigurisht shfrytëzohet i njëjti kat, e njëjta kuotë, por tashmë e hapur tërsisht në një obor të brendshëm, dhe kubat të vendosur me njëra tjetrën në forma të ndryshme krijojnë dhe pasazhe dhe ajrime dhe mbi vendosen dhe në të. Çfarë funksioni do të kenë kubat dhe çfarë funksioni do të ketë pas pjesës së pasme të piramidës? Atëre kubat, si thash që në fillim, janë kuba shërbimi kryesisht. Janë kuba që do të jepen më vonë me qira dhe do të menaxhohen për të ofruar atë pjesë që unë përmenda pak më parë, që përveç mësimit do kemi dhe ambiente të tjera shërbimi për të kaluar një pjesë të mirë të ditës, edhe jo vetëm mësim dhe edhe argëtim. Pjesa e pasme e piramidës nuk konsiderohet më si pjesa e pasme, konsiderohet si një pjesë po aq e rëndësishme,
konsiderohet si një pjesë që në katin përdes sërisht ka pjesë me shërbime, po ashtu Kuba me shërbime, nuk vjen në një hyrje kryesore tashmë si ajo nga dëshmorët e kombit, po vjen në dy aksese të tjera, por nuk konsiderohet më e pasme, do më thënë ne shohim një lloj simetrie në përqasje. E po ashtu dhe nga ana lanës, ajo që bie në sy është eliminimi totalisht thuajse i trotuarit anësor përgjatë bulevardit, përgjatë lanës, dhe hyrje një aksesi thuajse të detyruar për të mos dashur tashmë mbash piramidën edhe kur je duke kaluar përgjatë lanës. Një pyetje teknike specifike, por që është edhe për mua është pak historike. Çfarë keni ruajtur ndërtesës së vjetër? Keni ruajtur diçka nga ajo? Në fakt, kjo është pyetja mbase më e bukur dhe më kritike të gjithë ndodhisë me piramidën. Kjo është e sigurt se këto pyetje i bëj unë. Në fakt, është pyetja që e kemi bërë dhe vetës, edhe unë e para, absolutisht që ja bëj edhe institucioneve homologe, edhe me ata me cilët bashkëpunojmë çdo ditë. Edhe jo vetëm në këtë ndërtesë, por në të gjithë ndërtesa. Nuk është rast i parë që ne hasim një monument kulture, sapo kemi mbyllur disa monumente kulture. Që janë? Që janë Zogu i parë, që shumë pak veta e dinë që është i gjithë bulevardi një monument kulture. Edhe në momentin që rikthehemi në piramidë, më duhet të them që është shumë e vështirë që të ruash materialet bazë që ajo kishte. Më duhet ta them këtë, pasi dihet që gjithë piramida ka qenë thuajse e zhveshur. Pjesa e pllakave, të cilët dikur gjendeshin gjerësisht dhe tani gjenden vetëm në pjesën e pasme, po preferojnë ta them për shkak të orientimit, dhe pse nuk më pëlqen ta konsideroj më si pjesa e pasme. Në fakt do të ripërdoren, por në një format tjetër. Pllaka nuk do të ripërdoret në formatin e vetë të parë. Është tentuar 2-3 herë nga projektuesi që të kemi në një lloj tentative që në pjesë të ndryshme, kjo edhe për shkak të restaurimit dhe e kam shumë të dëgjuar madje që të gjithë restauratorët e vjetër preferojnë dhe kur i parim çatia dhe kur restaurojmë çatia, tek tuk preferojnë që të vëm krahas tjegullës së re dhe tjegullën e vjetër. E njëjta gjë mund të ndodhi dhe në pjesë të veçanta të kësaj pllake, por jo duke e bërë qëllim në vetvete. Dhe gjërësisht është kërkuar që gjithë pjesa e shkallares që ne gjejmë edhe në tridimensional, po edhe këtu, në plan, të trajtohet gjithë betonin në formën e një përbërje ku bazën do të ketë pikërisht këtë gurë të fraksionuar. Që i ngjan gjyrës... Në momentin që i ngjan gjyrës dhe që arrin të shihet guri me materialin e vetë, që është thuajse në dukje si mermer në fakt. Dhe pjesa e riveshjes do të jetë një material që do t'i ngjaj, për arsye se ajo që është dashur nga projektuesi është që të gjendej gurë nga trevat shqiptare. Mos gjendej më gurë me preardhjen që kishte ai ekzistues. Natyrisht si qytetare, flasë, unë mora përsipër botimin dhe isha shumë, kam qenë shumë e lumtur që ta bëj, që të jetë, le themi, një qoftë për të shprehur dhe edhe mendimin tim pro kësaj nisme. Dhe është e mrekullueshme ajo që ndodhi, ishte një punë, le themi, mbledhja e të gjithë artikujve më të rëndësishëm, se ka pasur shumë artikuj, ka pasur shumë dhe është folur shumë. Kjo ka qenë gjëja e bukur e kësaj çështje, që mblodhi bashkë shumë njerëz, të cilët menduan që jo, mjaft, ne na duhet që natyrisht nuk mund të prishim çdo gjë nga e shkuara, sepse na duhet patjetër memoria. Memoria dhe në një farë mënyrë është një pikë shumë e rëndësishme që lidh kujtimet e mia të fëmijërisë, edhe të kujdo tjetër, se unë isha e vogël atëherë kur është ndërtuar piramida. Natyrisht pati arsyet e veta, por që duhet shpjeguar. Po të them të vërtetën time. Unë shpeshherë kur punoja edhe me miqtë e mi më të ngushtë, pamërsisht që atje neve ishim domethënë thirrur për të bërë një punë. Dhe ajo profesionalizmi on ishte në një shkallë të lartë, kupton, neve nuk e shihim subjektin. Neve dojmë me vinim nga muzeu Krujës, që kishim bërë muzeun e Skënderbeut, po të njëjtën gjë. E vetëm pamërsisht që këtu ishte një figurë tjetër, por në bisedat tona ose po them me veten time shpeshherë më dhimbse shumë që ato vite të rënda shumë ekonomike. Ne ishim shumë keq ekonomikisht. Dhe neve ku ndërtonim diçka me materiale të cilat donin të kushtonin disa dollar më shumë se vini materiale nga jashtë. Për dërmë vite shumë keq, thua çfarë bëjmë neve? Çfarë po bëjmë neve? E kupton? Nuk është se përpiqeshim të bënim një gjë edhe më të thjeshtë, sepse ajo pjesa jon egoja profesionale
fund fundi kisht do jepnë llogarie, kupton, sepse ne kontrollohesh nga lart. Vinin në emisar nga komiteti qendror që na kontrolloni deri në Zhmije Hoxha që vinte disa herë për ta kontrolluar, ose Klem Koloneci që ishte dhëndër i shtëpisë, ose Pramera Hoxha që ishte vajza, ose Piro Vaso që ishte arkitekt cualitetit lart etj etj. Dhe ne sigurisht që pretendonim që të bënim gjëra në përputhje me profesionin ton. Po jo me qenin ton. Në fakt kishte një konflikt të brendshëm, por ai do rindi i shtypur atje në fund dhe ti nuk mund të hapje dot atë gjë. E kupton? Por shpeshherë kur bisedonin me shokët ose me miqtë e afërt, e kupton? Atë kishte filluar të shkepej pa goja, edhe me miqtë të tjerë jo shumë të afërt. E dinim atë lloj peshe. Të më ndukë, si ku pa bërë një loj faj, në thëmë drejten. Por, ne ishim gjithë fajtor për faj. U bë kjo piramida. Sëpse të thash ishte kjo gjiro e famshme, dhe një nga pikat e para që ne i vëmë vetes, në kitë pasyush që kishim dy pjesarë të familjes në grup, kjo sigurisht dhe në ambulonin, dhe më thënë nga jo autocensura që mund kishë, ne në këtë ras nuk patëm autocensura. Ne punum si që në edeshi menja, për si arkitekta. Por, pika kërësore që vumë ishte që ne nuk duhet të bëjmë në një ndërtes monster. Monster në koptimin një ndërtes të madhe, të rëndë. Si që ishte kërësisht stili arkitekturës lindore. Atë kodë e kishë, ja, ju shifë një të. Ishë komiteti qëndror që është kërësia e kuvëndit. Ajo, vërtet është ndërtuar mbi themelet që kishin bërë italianët, po projekti është bërë nga ne, do më thënë, shqiptarët. E, një gjithë tilë, ne duhet a shmangnit. Dhe, i dham karar që një element që do ndimonte në këtë, që mos krijohej një gjë tepër e rëndë dhe masive, ishte forma e pjerët. Dhe vendosëm që në fillim që kjo do ketë një fasad të pjerët. E para, e dyta, ishte edhe lidhur edhe me vendi ku vendosej. Ki parasysh për shembull që ky objekt vendosej midis dy ikonave të arkitekturës shqiptare që kishim ne atko, se tash janë bërë shumë, që janë Hotel Dajti dhe Kryeministria. Dy ndërtesa klasike, të thjeshta, të pastra, me arkitekturë racionale, kështu që dhe ne duhet të qëndronim mirë, do më thënë objekti që projektonim ne duhet qëndron të mirë midis tyre dhe ti respekton të dyja. Shiko, neve vini nga një eksperiencë thashëm nga Muzeu i Kryes. Muzeu i Kryes ne punonim me Pramer Hoxha, që ishte arkitekta, dhe me Piro Vasën. Edhe këtemi vinte si supervizor, dhe temi vinte her pasere. Shkonin shkëqyshëm. Na linin dorë të lirë të bënim çfarë donim neve. Kishin shumë besim tek neve. Dhe këto na mbanin, na trajtonin, sepse i bënim dhe punën, ha? Por gjithsesi kishin zgjedhur, le të themi, njerëzit më të mirë që mund ta bënin atë gjë, pavarësisht që ne nuk kishim shkollë. Ne nuk kishim eksperiencë shkolle për të bërë një menaxhim të brendshëm të muzeve. Dhe duke dalë atje me sukses, na kërkuan që të shkonim edhe atje. Unë atëherë punoja në Kino Studio, po ndërtoja një film për Skënderbeun, një film me metrazh të gjatë dhe nuk doja të shkoja në piramidë, më thënë drejtë, edhe për shumë arsye të tjera. Kupton, po unë po them vetëm kaq, nuk doja të shkoja. Por kërkesa mas kërkesa, derisa u bë dhe problem, thanë, more, pse s'do të vi ky njeri në komitetin e Partisë Tiranës? Edhe Viktor Gjika, ishte drejtori on, tha, gazit duhet shkosh pa tjetër. Tha, shkoj janë 2-3 muaj, i tha, shkoj unë i di këto puni, thashe, unë përshkova, unë dorit me vite atje, sa të mbaroj piramida, jo, nuk e për, ashtu, do të kthej unë ty. Edhe fakt do dhe që unë dhejta deri ditë në inaugurimin. Jo, do se unë e kuptoj atje. Ajo unë da në tre grupe, ishte grupi që meresh me salat e fëminis, grupi që mere me salat e luftës dhe grupi që mere me salat e socializmi, që ishte me gjërë nga gjitha, ati ku punoj e unë, bashkë me Bashkim Ahmetin, që ishte, ne themi, drejtusi i grupit, dhe kupton? I cili ka qenë dhe drejtusi i grupit në muzeun e Skënderbeut. Dhe ne projektuam salat, në qofë se muzeu, po i bëj një krasime, në qofë se muzeu Skënderbeut nuk quhet muze për mua, po është një memorial, sepse atje nuk ka një vlerë të vërtet, objekt të vërtet, quhet memorial, po ne i mësuar, ajo nofka që thash në fillim, ky është muze, po është dhe memorial. Ne nuk e perceptuam si muze, që vendosa sa gjama, sa vitrina, objekte dhe... Jo, ne e perceptuam edhe si memorial. Do më e ngritëm pak në një nivel tjetër, sepse ishte edhe e vështirë. E kupton, për ta trajtuar muze. E kupton?
Kjo vepra që unë pasaj bëra, do më që ishte në katin e Sipër, mrapa Enverit, skulpturës ti, ishte flamurin kombëtar. Mua më shkonde për 7%, mërë shëme flamurin kombëtar. Kjo ishte një ide fillestare që pati Ilir Pojani, një miku imi, në ngusht. Edhe e bëri një vizatim për Bakri, që edhe u aprovua, po dhe duke e rëndë. Dhe ne e lam pasaj në ares më vonë atë. Dhe filluan me shme projekte tjera. Dhe pasaj ju rikëthujem, se tham, duhet një moment qëndror, le të themi, ja? Duhet një flamur kontar, duhet atje. Dhe e mora përsi për ta bërë. Mu kujtua një imazh që kisha parë në qendrën Pompidou në Paris, ku shkova për një festival filmit vizatimor. Dhe mu kujtua portreti i Pompidous, ke qendra Pompidou që ishte e bërë me shufra. E kupton? Ajo ishte si shtys për ta bërë. Kjo është një gjë komplet tjetër. Mendoj që është një nga instalim më të mira që mund të bërë në njerë, nuk e dija ka sot apo jo, do më në atë loj, sepse edhe nga madhësia, ajo është gati 12 metra, 13 metra, ka gati 2500 fije, e këtonë që duhet parë, sepse këshu nuk shpjegot me fjalë, që janë transparente, dhe që kapeshin nga tavani me kavo të avionëve. Do më nga tavani dhe ajo rinde gjitha në ajer, do më gjithë peshonda, mund të ishe një ton, dy ton, nuk e di, se ka matur, ato për ishe 3 metra e lartë, e kupton? Ato fletë e peksiglasi ishe në 2 cm. E pagoj një shqiptar o Amerikan, nuk ishte që është paguar nga shteti shqiptar, dhe me thëmë të drejtë unë letësova, se thash mirë të pakten e paguar na i, e kupton, nuk i hikin bugjetit shtetit, po me ndoja si naiv, të themi. E mora, ishin fletë më dhaja, e preva, e kupton, pata një grup ekzekutusish, pranë me e që ishin 5-6 veta, Shqyqo, Minella, Tefta, nuk e ti, ishin disa personë që ishin tjash zakonë, që ishin magjistarë, për të bërë punë mekanike, atë ishin një shpirtë shumë i madhë i mjeshtrit, e kupton, por du të them që kërja jepja për të vizatuar Shqiponjën, që të ishte një Shqiponjë me a i granulluar edhe mos ishte transparente, si që ishte pjesa tjetër, që dukej, kur ndryqoj, ata e bëni në mënyrë tjerë zakonëshe. Unë nuk di që mund të tabë njëri më mjësës që kam për ata. Do më ishte një ndim, jashtë zakonisht e madhe për mua. Ideja që unë kisha projektin dhe ata e realizonin projektin tino. Pastaj, kur e vendosëm atje, e godisja me dritat kuqe, e këtën dhe ajo bëj si një perde tyllë, si një velo, e gjitha. Mendoj që kam bërë një gjë të jashtë zakonshme në krimtarin time. Kur u prish vepra pra? Ajo u prish kur u prish piramida. Dhe kur kam shkuar njërë në disko, ka qenë një disko poshtë, gjithë diskoja ishte rrethuar me këto fletët që unë kisha bërë. Dhe unë kur i pash, thashë, ore, këto janë fletët që kam pasur. Dhe më kujtuam punëtorët të anglezë, në Angli, kur u bërë revolucioni industrial, që thyen makinerit, e këtonë makinerit që do t'i dueshit, sa ajo si vepër bere i gjitha, edhe shkondi diku në institucion të jetë, se ishte flamur i kontar, a i shërbende për të tërë, e këtonë, e jetë, kjo ishte fati saj, më pyta atë erdi keqë, sigurisht, merdi keqë, për në atë koneve nuk shikonim shumë, shikonim atë pjesën e madhe që apo ndodhe në Shqipëri, dhe këto copza në në dukeshin dhe vogla. Tani që po qetësohemi, tani më mjë shumë këtë që e ka umbër. Forma që u dha, se do mësë për para, kishtë të bëndë edhe me i pejsajin fantastik që kishtë Tirana në atë kohë, që ta që se kam a, dajtë. Që që ishte kjo përshtadhe për mendimin tim mirë me situatën, me pejsajin. Si me ndoni ju, kjo libër është botuar për të shpëtuar piramidën apo për të kujtuar atë nëse do të prishe, do të shëmbej? E thonë edhe, aktivistët e thonë, brënda këti libër e thonë që në base kjo libër do tjetë, do të shëmbej si përkujtimore, për fatë mirë nuk ndodhe kështu, sepse ishte, le themi, dhe një libër revolte, për të shfreur revoltën, edhe për të bërë të mundur një lojë reflektimi, dhe nga ana tjetër ishte edhe nëse do të ndodhte që piramida do të kjo libër do të shërbente si memorie, po do të ishte shumë keq, gjithsesi se nuk mjafton një libër para një ndërtese aq gjigante edhe që tash ndërlidh memorien e një vendi, për të mirat dhe për të këqijat e veta. Shoh që në projektin tjetër shoh që njerëzit do të kenë akses, do të kenë shumë aksese për të hipur edhe për të zbritur në piramidë. Është kjo një
diçka e stilizuar nga arkitekti, apo është e kërkuar nga ne shqiptarët, apo? Janë të dyja bashkë, le të themi. Është diçka e kërkuar nga ne në çkuptim, në kuptimin që gjithmonë është tentuar që të shkohet drejt majës, në një formë apo një tjetër, me pengesë apo pa pengesë, me të gjithë format e mundshme. Kjo është një mënyrë për të kapur majën në formën më të lehtë të mundshme, për të gjithë grup moshat, më duhet ta them, duke pasur parasysh dhe të gjithë formatet e shkallëve dhe pasazhet që krijohen nga njëra te tjetra. Është një formë kërkuar nga arkitekti për të kapur gjithmonë pikat më interesante. Na ka ndodhur shpesh që të gjithë arkitektët preferojnë që pikat më interesante t'i kapin në një lartësi të caktuar. Edhe nëse nuk është kull, ka një tjetër këndvështrim. Nuk është këndvështrimi klasik që shohim ne në syrin e njeriu dhe përjetojmë përditë. Është shumë interesante për faktin që tashmë është do jetë arritshme për të gjithë dhe do ketë një lloj popullimi. Dhe të dalë nga i objekti kultit dhe piramida që është gjithkohon bosh, është gjithkohon e gurë, të akull, të ftot. Tashmë do jenë mobilim urban, pse jo, ndë njerëzit, duke e pasuruar deri në maj, deri në 24.5 metra, që është dhe kulmi. Kur mendoni që do të përfundojë e gjitha kjo? E gjithë piramida, në fakt, kontraktualisht, më duhet ta them, që zgjat rreth 2.5 vjetë. Po bëjmë një përpjekje maksimale për ta kapërcyer dhe për të thënë që në fund të shtatorit të vitit që vjen, të vitit 2022, të kemi mundësi ta vëmë në përdorim. Ato festime të mëdha ishte edhe një lloj gëzimi, po dhe një lloj gjendje shumë e rëndë. Edhe njerëzit, domthonë vërtet fëmijët qeshin, njerëzit kështu, po nga brenda i shikoi që nuk ishin trishtuar. Ishte një moment, periud ekonomisë shqiptare, që ishte një mizerabilitet i tepërshëm. E vërtetë që ti shkoj në dyqan, shifje shitse që dinë kështu me dy pres këtu, edhe një çikbuk, ishte të tepërshme. Edhe këta që vinin këta të byros politike, le të themi, nuk kishin atë gëzimin e madh të viteve 60, 70, e kupton. Ishin të ishte një gjë shumë e rëndë në mes. Domethënë ishte ajo vërtet po festoi inaugurimi i një mauzoleumi, le të themi, po trupi aty nuk ishte atje. Ishte kujtimi aty se ishte shtrati i topit që ne kishim vënë, dekoratat që kishim vënë. E kupton, domethënë ta kujtonte atë moment, po ishte diçka shumë ishte shumë e përzier, domethënë emocioni. Neve personalisht kam shqyrë që mbaruam. Shqyrë që do në mirë. Sepse mund të ndosë edhe në i defekt edhe mund të shkoj për të drejqë. E këto se nuk ishe shaka. Pa mërësisht, po të them, mund të edhe me ndeshmërinë më të madhe që arkitektët që ishe Klemi, Pranvera, Pirro dhe tjetër, ja, ka qenë një është zakonisht të mirë dhe dashme ne. Sepse na besoni në profesionalizmin ton, i duhej profesionalizmi jonë. E këto të dhe neve ishim shumë të lirë, po në fund të fundin neve shpëtuam nga një goxha e rëndë, se të bësh një muze të aty dhe të ati për masave që ishte aji, vëllaj, nuk ishte e lehtë. Nuk ishte aq e kollajshme, si më thënë. Nuk ishte aq e kollajshme. Do bënë, të gjithë e kishim atë presionin se që ndodhte. Ke muzeu, Skënderbeu të ishin shumë më të lirë, se Skënderbeu kishte 500 vjetë kishte në tek. E në veri, kishte shumë pak vjetë kishte në tek. Dhe presionin ishte shumë i masë. Edhe kërkesë të logarizit e shumë e madhe. Dhe njerëzit që vinin atje, se vinin Sulo Gradeci vazhdimisht, ose vinin historian nga komiteti që ndroj që nga sillin materiale. Unë atje kam parë materiale originale që dhe kur i kujtojnë në njerë, i kam pasë në përduar. Ose kam pasë edhe objekte tjera, bijamet dhe ti, këpucët dhe ti, patalonat dhe ti, dohen që do t'i menjë, do t'i vendosim, e këtëton që ti ruesh, se mund të humte, mund të prishe, mund të digje, dohen qatë gjitha gjirat mund të ndonin. Por ne ishim shok shumë të mirë, edhe nuk e spionon e njëri tjetëri, flisnim.